Aktivitetet kulturore dhe jeta artistike kanë nisur të marrin sërish jetë në Lezhë pas stopimit prej më shumë se një vitin nga pandemia. Për herë të parë në këtë qytet është organizuar konkursi instrumentistëve klasik për moshat nga 7 deri në 14 vjeç, ku morën pjesë 18 fëmijë. Juria me kryetare Mimoza Kongo vlerësoi fëmijët me 3 çmimet e para si një mënyrë vlerësimi për punën disa vjeçare të fëmijëve dhe mësuesve të tyre. Një aktivitet shumë i bukur në një ditë shumë të përsjedhur për fëmijët, një qershori e përjetuam si një fest. Gjithmonë është e vështirë për juritë, sepse nxënësit janë shumë të çiltër në moshën e tyre, luajnë me shumë pasion, por një gjë që na e bëri pak më të lehtë ishte grup mosha e tyre dhe ne kemi zgjedhur pak më të rriturit si shembull dhe për më të vegjëlit që një ditë dhe ata do mbrinë në këto çmime. Ndërkohë bashkia dhe qendra kulturore e fëmijëve u ndalen tek rëndësia e këtyre aktiviteteve në Lezhë dhe vlerësimi i talenteve që premtojnë shumë. Bashkia Lezhë është gjithmonë në mbështetje të fortë të talenteve të rinj, i kanë mbështetur dhe vazhdon të mbështesë fort ata. Qëllimi i këtij aktiviteti është promovimi dhe mbështetja këtyre talenteve. Në fakt Lezhë ka fatin të ketë shkollën e muzikës, që është shkolla Beslidhja, të cilët bëjnë një punë shumë të mirë me nxënësit e muzikës dhe ne menduam pse jo kjo punë. Domethënë disa vjeçare këtyre mësuesve. Kjo punë që nxënësit e bëjnë gjatë gjithë vitit, punojnë dhe studiojnë, pse mos kemi një moment të bukur ku mund të shpërblejmë punën e tyre. Unë jam impresionuar shumë si prind, po edhe si përgjegjës e kësaj qendre, për ato që fëmijët bëjnë çudit, për sjelljen e tyre, për dëshirën e tyre për artin, për të mësuar, për të dëgjuar, dhe ka qenë një kënaqësi. Ky rrugtim, përgatitja e këtij konkursi ka qenë një kënaqësi shumë e madhe, një bashkëpunim shumë i mirë me drejtorinë arsimore dhe me institucionet e shkollës. Një kënaqësi shumë e madhe punosh edhe me ta. Fituesi i çmimit të parë në fizarmonik ishte Kristel Preka, i cili mes emocionesh u shpreh i lumtur për vlerësimin. Jam shumë emocionuar, nuk e prit që më thon drejtën, po ishte një emocion shumë i madh. Më bën një falënderim për të gjithë, veçanërisht Jurin dhe profesor Behanin dhe për stafin që ka bërë këtë konkurs. Ky aktivitet u organizua me një qershor në ditën ndërkombëtare të fëmijëve, si një mënyrë për të tërhequr vëmendjen ndaj atyre që janë në ardhmja e vendit.